kisha orë pote. Po së grumbulloni, shkojnë në bështia, po së grumbulloni. Një nga investimet më të rëndësishme, qendra e zhvillimit dhe rehabilitimit të fëmijëve, me aftësi ndryshe, këtu në zonën e kombinatit. Kemi filluar punën pasi tërmeti 26 nëntorit e goditi shumë dhe gjithë pjesa e rehabilitimit dhe doktoresha Lorinda ka nisur tashmë me pilotimin e gjithë temeleve, me forcimin dhe me vërje dhe një projekti cili me të vërtet do të ndikoj shumë në gjithë shërbimet që në ofrojmë për fëmijët të cilët janë me problemet aftësis kufizuar. Vetëresha mund edhe të bëj një shpjegim se ku fokusohet investimi. Rekonstruksioni i godinës do të sjellë një ndërthurje mes aktivitetit klinik dhe bërjes së ambienteve sa më funksionale, sa më të përshtatshme për nevojat e fëmijëve, si me probleme mendore dhe ashtu edhe probleme fizike, dhe duke qenë një rason të frikë për fëmijët dhe vetë familjarët. Shërbimet që ofrohen këtu në rreth janë shërbime një posisht të kusi vetet në ndërhyrje terapeutike dhe rehabilituese për fëmijët e grupmoshës. Kjo është një qëndër që ka edhe shërbime shtretër, pra është një spital ditor, pra ofron, do të ofroj shërbime me 30 shtretër si spital ditor dhe do të ketë të mundësi që të ofroj për gjatë gjithë ditës shërbime 150 tetor. Do të mbyllim në tetor, e kemi tash në vendosur objektivin dhe të fillojmë pra me njëherë në shërbimet multidisciplinore dhe sociale dhe shëndetësore në këtë qëndër. Do të unifikohet komplet fasada, sepse edhe qëndra shëndetësore kombinat, e cila është rehabilituar në kuadër të programit tonë të theshin qëndrave shëndetësore, do të vijojë pra të ketë edhe nga pikpamja e unifikimit fasadës një trajtësi me qëndrën e mirëritjes dhe zhvillimit të fëmijëve. Aktualisht në qëndrën kombinatit, ashtu si kurse në gjithë qëndrën shëndetësore, ka vijuar procesi i vaksinimit. Si pas informacioneve nga gjithë vëndi, procesi ka ecur normalisht dhe besojmë që do t'a kapim dhe targetin e vendosur. Si jeni mirë? Mirë jeni? Respekt për shëndetin. Jemi këtu për banimit. Kanë gjithë banorë kombinatit. Vakcinohen këtu. Sa vakcina keni sot? Mi 200 do t'i bëjmë. Kam vaksinuar për një më tepër se sa ne kemi planifikuar. Po ecë me ritëm po. Mund të rritet ritmi. Do rritet. Sot është dita e parë edhe sa qytetarët të kuptojnë se si. Përshëndetje. Me shëndet. Me shëndet, mos e vish. Kam njoftuar. Ajo që duhet bërë ne është pa tjetër të vendosim orare, sepse në disa qëndra në nglorë më thoshin ka pasi që i dyndje në fillim, sepse i kam lagëruar gjithë në orën 10, dhe është pa kuptim. Duhet vendosim orare që t'i thuhet 10, 11, 12, 1, 2, 3, dhe e ndarke, dhe mund t'a qojmë edhe me të retur në këtë një nevoja. Rovës të bëhë dita një mirë që në ambinove për këtë vaksinë. Rovës të bëhë të dita një mirë. Në rovës ti dhe të roni ju, jo është rëndësishme. Do t'i vendosim edhe orarët të njësime, fasha orarët ka kemi operuar, ka vërtiste të mëshuarit të nardur pak në shpejt, janë shumë të përpik, ma të vinde për para orarit, mund të rritët, mund të rritët të numërit. E i kemi sasit, që gjë, kemi se lëme 200, më da vëllë 300 e 400 dit, e 500 dit në një qëndë gjëse, gjë është qëtëre madhe, realizohet, po